Dy të rinj kanë humbur jetën dhe 4 të tjerë kanë mbetur të plagosur pas një aksidenti të ndodhur në orën 6 të mëngjesit, pranë mbikalimit në zonën e quajtur Shkozet Plepa në Durrës. Policia e qytetit bregdetar bën me dije se kanë humbur jetën 37 vjeçari Ardian Sallaku dhe 25 vjeçari Vito Mehmeti, ndërsa të plagosurit tashmë jashtë rrezikut për jetën janë 19 vjeçari me iniciale KK, 29 vjeçari me iniciale BD, 30 vjeçari me iniciale OSH QD3 nga Shkozeti dhe 25 vjeçari nga Tirana me iniciale AB. Ndërkohë në foto po shikoni makinën e përplasur Peugeot me targa të Tiranës 48-63R. Sipas policisë, shkak për aksidentin e rënë dyshohet të ketë qenë shpejtësia mjaft e madhe pasi makina është përplasur një herë me mbrojtëse tansore të rrugës dhe më pas me murin e një godine pranë. Ndërsa edhe lagështira sipas uniformave blu mësohet të ketë luajtur rol për aksidentin. Sipas policisë, të rinjt po ktheheshin në shtëpinë e tyre pasi kishin kaluar natën në një lokal me muzikë. Në makinë udhëtonin 6 rinj, nga të cilët njëri ndroi jetë në mënyrë të menjëhershme, ndërsa tjetri pak minuta më vonë në spital. Autoambulanca ka transportuar 4 të plagosurit në spital, ndërsa policia ka nisur hetimet për zbardhjen e shkaqeve të plota të këtij aksidenti.